Miqtë të Publial, përshëndetje. Gjithçka që duhet të dini nëse po njihni dikë të shenjës astrologjike të peshqeve. Për ta zbuluar, qëndroni me ne në këtë video të Publial. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojeni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Momenti për të komentuar shenjën zodiakale të peshqeve. Sikurse e dim të gjithë, do të vi së shpejti dhe periudha për të komentuar akoma dhe më gjatë në muajin e peshqeve. Çfarë ka ndryshe kjo shenjë që i dallon nga të tjerët? Kur të takoni njerëz të shenjës së peshqeve, shihni fillimisht këmbët e tyre. Ato do të jenë mjaft dukshme, të vogla dhe elegante, duke përfshirë dhe meshkujt në këtë listë. Por nga ana tjetër, ajo mund të jetë më të mëdha nëpër masat e këmbëve dhe të gjëra, sikurse mund të jetë këmba e dikujt që ka punuar zbathur në ar. Lëkura do të jetë e butë, flokët shpesh do të jenë me onde dhe zakonisht në ngjyrë të çelët. Sytë e peshëve janë të lëngshëm, me qepalla të rënda, plot e përplot me drita të çuditshme, por shpesh jo gjithmonë do të shikoni disi të theksuar dhe jashtëzakonisht imponues. Sytë e disa peshëve janë thjesht të bukur, por nuk ka fjalë të tjera për t'i përshkruar ato. Tiparet janë elastike dhe të lëvizshme dhe zakonisht mund të gjeni shumë shenja me rrudha. Pak peshë janë të gjatë, trupat e së cilit mund të jenë të Neptun, duke ndërtuar jo herë një shikim të këndshëm, por me hirin e tyre të jashtëzakonshëm, kjo rallë herë mund të jetë e dukshme. Ata duken sikur të shkasin dhe vetëm mund të ecin, sikurse mund të jenë duke notuar nëpër notë dhe duke patur një shikim të poshtëm, por ndonjëherë ata janë të vërtetë. Momenti për të qëndruar brenda në ujë mund të jetë dhe me peshkun që mund të tërhiqet ndaj tij. Nga krahu tjetër ju mund t'jeni duke lenzuar se simboli i shenjës së peshqeve është i formuar nga dy peshqe që notojnë në drejtim të kundërt. Kjo tregon se Neptuni është i ndarë në dy pjesë nga dëshirat e dy fishta dhe kjo mund të gjehet vetëm tek shenja e peshkut dhe binjakëve. Dy peshqit në drejtime të kundërt simbolizojnë zgjedhjen që u është dhënë peshqeve, duke notuar lart apo duke notuar në fund dhe nuk arrin të realizojnë qëllimet dhe objektivat e tyre. Nga krahu tjetër, peshqit mund të mësojnë se ata janë këtu duke i shërbyer njerëzimit në një farë mënyre dhe mund të qëndrojnë larg pasurive të kësaj bote. Ndërkaq që astrologët e huaj kanë thënë se edhe gjeniu Einstein i përket shenjës së peshqeve, i cili nuk notoi kundër asnjëherë dëshirave të tij dhe ka notuar kundër rrymës, krijoi një botë krejt të re larg botës relative. Ndërkaq peshqit mund të notojnë në drejtimin e rrymës dhe mund të shërbejmë për të larë enët apo dhe për të hequr borën. Zgjedhja është gjithmonë aty sepse talenti nuk mungon asnjëherë, por peshku me sytë që mund të shohin në mënyrë të qartë objektivat mund të ketë një kuptim të dyanshëm. Peshqit shpeshherë të rishen në lartësitë sublime dhe mund të jetë një jetë e përkushtuar profesionale apo dhe personale nga emocionet artificiale dhe fallco, por pavarësisht ndrojtjes së tyre për të lindur, ata shpeshherë bëhen pjesë e një interpretuesi më të mirë në teatr. Por vetëm nëse ata luftojnë antipatin ndaj punëve dhe botës së lodhshme dhe pronave, raskapice, si dhe mërzitjen e viteve të zymta, por të nevojshme të përvojës, ata mund të arrijnë të krijojnë objektiva për jetën e tyre. Të mësuarit përmendësh është rallë herë problem për ta. Kujtesa e peshqeve mund të jetë legjendare dhe një prekje e hënës dhe mërkurit, të cilat ata mund të harojnë shpesh me numrat e tyre, të cilat mund të kenë të bëjnë një botë numerologjike në botën e tyre personale dhe të ndërsjellët. Peshku mund të ruajë energjinë e tij dhe të mos bie prej lodhjes, vështirësive dhe emergjencave të tjera, dhe kur mund të jenë të dobët, ata mund të jenë thjesht foshnjë të rallë në një fuqi kur janë fëmijë, dhe nëse nuk ka një ndikim të fortë në planetin Mars në tabelën e lindjes, njerëzit e shenjës së peshqeve duket se kanë një metabolizëm të ngadalshëm, e cila është arsyeja pse ata shpesh zihen me sy të përgjumur dhe të lodhur. Zakonet e këshia të ngrënit mund të sjellin probleme në mëlçin dhe funksionet e zorëve, si dhe probleme me tretjen e ushqimit. Problemet me këmbë, duar ose kyçe janë të zakonshme, gjithashtu dhe ftohjet, gripi dhe bronkopneumonia. Nga krahu tjetër, mushkërit nuk janë shumë të forta dhe gishtërinjtë e tyre dhe kyçet e këmbëve janë të dobta që nga lindja. Këta persona duket sikur kanë këmbë të dobta dhe të plokta ose këmbë shumë të forta dhe të zhdervjellta. Kur kanë ndërmjetme midis tyre nuk do të ishte
diçka që do ta karakterizonte peshkun në një ascendent të një shenje tjetër zodiakale. Por me gjitha të, ata ka një rezistencë të fshehur dhe të brëndshme, dhe një ndër sfidat më të mëdha të Neptunit është të zbuloj këtë forcë me një botë latante e cila do ta nxjerrë shpesh në pa. Peshqit kanë aftësinë të hipnotizojnë veten dhe të tjerët, por thuajse mund të zgjedhin gjithçka për të cilën janë përfshirë dhe me frikën nga qend, mint, lartësitë, meteorët, ashensorët, zhurmat me njerëz dhe socialiteti i tepërt. Të nderuar miq, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë shenjë zodiakale, do t'ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim.